Shkarkimi i parë në radhët e policisë në drejtimin e ministrit të ri të brendshëm është njeriu me të cilin Sajmir Tahiri është përballur verbalisht në kohën kur ishte në opozitë. Jo si vetë. Sepse këtu jam detyruar edhe komi për gjatë, çemkom se. Nuk thën deputet që i kanë bënë 21 për të shtetin duhet i mua. Kush je ti? Ora unë s'bëj debat. Kush je ti? Debat. Debat. Mos bëj debat me ty. Unë dua të di që për kësaj të martje Erzen Breçani nuk është më në ndërtori policisë së Tiranës, pasi është komunikuar largimi nga kjo detyrë me firmën e drejtorit të përgjithshëm të policisë së shtetit Hysni Burgaj. Ndryshe nga përditshmëria, Breçani është thirrur nga veprorët e tij dhe i është komunikuar ky vendim, ndërsa menjëherë nga peshkopia për në Tiranë ka marrë rrugëtimin për të zëvendësuar nën drejtorin aktual të qarkut të Dibrës, Arben Hysenaj. Një vendim i pritshëm për Breçanin, i cili ishte konsideruar mediatikisht si armiku i Sajmir Tahirit në kohën e protestave të opozitës në Tiranë, dhe që në fakt mes tyre ka pasur edhe konfrontime verbale në disa situata. Breçani pa kohë më parë u pezullua nga detyra për disa komentet në Facebook për kryeministrin Edi Rama, por pas pezullimit ai u rikthye në detyrë për të marrë sot zyrtarisht vendimin e shkarkimit nga posti i zëvendës drejtori të policisë së Tiranës.